اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى إبراهيم إنك حميد مجيد. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ليغفر لكم ذنوبكم ويطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Me emrin e Allahut të gjithë mëshirshmit, më shiplotit. Me të vërtet, falenderimet, adhurimet dhe lavdërimet tona më të shumta i takojnë vetëm Allahut Xhelel Xhelaluhu, krijuesit, rregulluesit dhe furnizuesit i gjithë krijesave të universit. Atë falenderojmë, ndihmë dhe falje vetëm për ti kërkojmë. E falenderojmë Allahun Subhanuhu Teala me emrat dhe atributet e tij të larta, për besimin që na ka dhuruar dhe zbukuruar ato mbi zemrat tona. Elhamdulillahi Rabbil Alamin. Falënderimi i takon Allahut, Zotit të botrave, pronarit të botrave. Selamet, përshëndetje tona më të sinqerta i dërgojmë profetit pejgamberit Muhammedit alayhi salatu wasalam, familjes së të pastër, shokëve të gjithë ndershëm dhe gjithë ato që ndoqën rrugën e tij me dinjitet dhe seriozitet në ditën e fundit së botës, në ditën e Kiametit. Të dashur vëllezër, ju uroj të gjithë mirë se ardhjen dhe ju përshëndes me përshëndetjen hyjnore të panorëve të xhenetit. Assalamu alaikum rahmatullahi wa barakatuh. Mirësitë, paqja, mëshira dhe bekimet e Allahut qofshin mbi ju. Padyshim se këto takime dhe këto tubime të bereqetshme e ndryqen zemrën dhe mendjen e besimtarit. Dhe për këtë e lutem Allahun Xhelel Xhelaluhu që ti më ndihmon për në këto momente për të tyre njerëzve, për të cilin pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ka përgëzuar dhe ka thënë, sa herë që një grup njerëzish ulen në një shtëpi për shtëpinë e Zotit, si jemi ulën tani, mbi këto njerëz që do të flasin në përmendjen e Allahut ose do të lexojnë Kur'anin, mëshira e Allahut do të drejtë me këto njerëz. Allahu na mëshiroj. Tema apo qëllimi kryesor i sambledhje është rruga si me arrit kënaqësinë e Allahut, razinë e tij. Dhe një prej rrugëve apo veprave për me arrit kënaqësinë e Allahut është thirrja dhe organizimi i tribunave dhe tubimit islame. Pikërisht edhe kjo mbledhje në të mbrëmjet e bekuara e lutës Allahun Xhelel Xhelaluhu që të dalë për tubimin me mëkatet e gjunave të falura. Kemi ftuar son në xhamin ton imamin e xhamisë të portugalarës, vëllezër Randula kanë prit që pres 5 vitesh që kanë hapur xhamin mashallah. Dhe ne shkojmë me xhamin ton dhe vizituam dhe ato Randula na sovën patën drejtë që të vinë të na vizitojnë. Kështu që fillojmë të digjitat me imamin e xhamisë portugalarës dhe kemi drejtë ta dëgjojmë. Allahu shpëlef. In alhamdulillah نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور انفسنا ومن سيئات اعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وحبيبه بل بار الصلاة وديت الأمانة ونصحلت أمة يا حي الذين أمنوا أتقوا الله حق تقاته هل تموتنا إلا أنتم مسلمون يا حي الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء اتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما وأما بعد صلوات الله وسلام على سيدنا وحبيبنا ونبينا محمد صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وتابعيه أجمعين ومن تبعهم إحسان إلى يوم الدين وبعد
بين أصدقائك كلام الله خير الهدي وهدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثة تحا فإن كل محدثة بدعة وكل بدعة دلالة وكل دلالة في النار ثم ما بعد والأندريمة للأندريمة تكون الله عز وجل زوت الدكريوس التجسيس أتى فالندروين ذا بيتين أنديم ذا فاليا كركوين ذا نكاهيني سكن الله عز وجل e uzan nuk ka kush nga rruga atina që ta devijon. Ndërsa kën Allahi Azza wa Jall e le në devijim, wallahi, wallahi nuk ka kush që ta uzan. E falendrojmë Allahin Azza wa Jall, krijuesin e gjithësisë, që na boni pjesëmas të këtij dini të vetëm të pranuar, të ymetit të më të çmuar, të pejgamberit Muhammed Mustafa sallallahu alaihi wasallam, më të dashur dhe më të lavdruar. Dhe na vlerësojnë mbi të gjitha krijesat. Dhe selamet dhe selavatet më të mira i dërgojmë imamin e pejgamberve Muhammed Mustafan alayhi salatu wa salam. Me të cilin Allah Azza wa Jall e dërgoj si mosër, e dërgoj si yrnet për mbar njerëzimin, e dërgoj si mëshirë për mbar njerëzimin. Andaj vazhdi të nderu, na duhet të njekëm edhe hapat e tyre. Që mos shpikum këtë ditë se çdo shpikje në këtë din është bida. Çdo bida është humbje nga këtë din. Dhe çdo humbje që në zjanë të gjenemit, Allah i në rrëti ja rabel alimin. Ande vazhdit të ndërum, unë e kom derin që sot nga organizatë e gjemis juve që të pëmë prezentoj këtu, unë jëm imami i gjemis të fosatët dhe portugrarës, edhe kam derin të përshëndesim e njën përshëndetje islame, wa salamu alaikum, rahmetullahi wa barakatuhum. Edhe lusëm Allah në zëvgjel, që se cilin herë, ku të ndërmarëm, kësim djedhime që sa më shumë të kontribuim për Allah në zëvgjel. Edhe mu më vjenë mirë, ku une kur të shokë këtu, ku vlazrit e tonë, në kujtuar në kote të përpashme, kur kemi arë para 20 vite, ku nuk kishëm ku të falëm, e tani, elhamdulillah, kur kam marrë këtu e kam pare, më kujtu hadithi pejgamberit alayhi salatu wasalam, kur thot pejgamberi sallallahu alaihi wasalam, men bena lillahi masjidan. Thot, i lumi ai, që u bo sebeb, thot, me marru një gjami. Dhe thot, ben Allahu lehu l-bajtu l-gjani. Thot, Allahi ati personet, thot, do t'ja marran një shpi ku në gjene. Andaj, vlasni të ndërum, une e kisha falendëru mas pari, Allahi në zëvgjel, tani organizatën e kësaj xhamis edhe gjithë ju ashtu se si thot pejgamberi alayhis salam men yashkuril nasi lam yashkurillah thot ai që nuk din të falënderojë thot njerëzit thot ai nuk din ta falënderojë edhe Allahin azza wa jall. Andaj vazhdi të nderuam unë kisha pak më derën inshallah bidillahi taala që sa frymore na të ndrojmë në këtë shpinë Allahit azza wa jall që Allah ya rabbil alamin të nga kompensoj me gjenetul firdevës jara belarimin. Edhe më zdalim nga këj ben, pa i nga falë gjunahet e tona, që të nga bën asip Allah e zëvgjel, dalim nga këj ben, sukur kur kimi rinë nga nanët e tona jara belarimin. Edhe të ndikojmë sa fjalë që nga të ndrojmë, që të nga të ndikojmë e zemlat e tona jara belarimin. Ande vlasnit të ndërum, une kom zgjerë pak një tim, ashtu pak e shumë shkurt, me që se s'kemi pa të shko, edhe isha o vidin laj tala, do të nga mundësot, në tjera herë që na të jimë se bashku sa ma shumë që të mbushën bendet ku përmendet Allah e zërgjel se më kunduat një hadith i pengamerit alisë salatu e selam ku një dit pas dit vedur të vërrejsat e Medines El Garga ku tha a tha sa më ka marrë tha mali i vlazrëve të mi pengamerit alisë salatu e selam shokët e tina ishin për rreth tina edhe thënë o i dosh një Allah e thënë ja Resulallah, tha pa tha, a nuk jem tha na vlazrit e tu. Për nga mire alai salatu e selam, më shira e mbar njerëzimi tha, jo, tha jo, tha jeni tha shok të mi. Vlazrit e mi tha jenë ata të cilit do të vinë pas vdekjes time, ku tha ata tha, qka do të thomune, qka do të njohë me goj, edhe qka do të praktikoj, tha ata do të praktikojnë mas meje. E inshallah Allah e asë vëgjën në bonasit me konën nga këta që takumi me pengamerin ton alai salatu e selam. Kure pëjtën pengamerin, ja Resulallah, tha po si tha ti, tha i shetha ata tha që kanë vi, që vinë tha pas te, tha si i njefta ti ata. Wallahi tha,
والله تا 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 كور të mirën abdes tha, në ditën e gjykimit tha, pjesë të trupit tina tha, do të bojnë tha dritë, do të bojnë nur, tha edhe në masë sajnë tha, do t'i njëftoj tha, vlazri që do t'i në masën e. Andaj vlazri, lusëm Allah në zërgje, që Allah të në mundëson, të jemi me pengamerin ton, edhe me tje pengamerin Ja Rabbil Alamin, edhe të jemi në gjenetin, Firdevs ku pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thonë kur të bëni dua, tha bëni dua tha edhe kërkoni tha xhenetin e Allahit, xhenetul Firdevs, inshallah Allah na sipër na bën Ja Rabbil Alamin. Vazhdit ndërum unë këtë temë e kam marrën për hak të vazhrimit se sho elhamdulillah Rabbil Alamin tani më kohën e fundit nuk është më që është e pamundshme që të hapen xhamiat. Elhamdulillah Rabbil Alamin shumë që janë xhamiat i hapën, Allah është i mundsu të hapën xhamia. Elhamdulillah. Po shohmi shumë shoqata që janë ty hapun shoqata të ndryshme. Po shohmi nëpër internete të ndryshme, në web faqeve interneteve që janë faqet islame, elhamdulillah rabbil alamin, që imamet e tonë të ndryshëm, Allah i shpërblet që kanë studiu me fakultete, që na dhon ligjërata të ndryshme edhe kyrin të na udhëzojnë. Elhamdulillah rabbil alamin, nuk është qëllimi aty se ne ato nuk tani nuk po na mungojnë. Nuk e kem qëllimin që stojmë nuk kemi na nevojë për hoxhallar, nuk kemi qëllimin që tojmë që nuk na don hoxhallar. Subhanallah, estaghfirullah. Qëllimi është vllazni, është ku na gjitha këtu pi bojmë, gjithë këtu po arritëm i bo, po mungesa jonë është dashnia në mes vetë vllazni të ndërum. Dashnia në mes vetë, edhe na si detyrë e jona, siç na ka mësuar pejgamberi alayhis salatu wassalam, ku tregon në një hadith sahih ku pejgamberi sallallahu alaihi wasallam ishte qenë një ditë fjetur, edhe duke fjetur i erdhi Xhibrili alaihi salam edhe Mikaili, erdhën dy melaçe, një nga melaçet më të mëdha, edhe zbritën pranë pejgamberit. Edhe Mikaili i thot Xhibrilit, po thot ky filon, i thot kokat duke fjetur. Xhibrili i jep përgjigjen, po thot Mikaili, thot ky, thot po vërtet të shit të flajtën, sytë tina janë mshël. Mirë po tha, realitet tha, zemra tina tha, kur nuk vjetë? Kur thot nuk vjetë zemra tina? Tha, atër tha, birë ma tha një shemu, tha, që të regom tha, si tha nuk vjen zemra tina? Edhe, shirë në vazhjit e ndërum, Xhibrili a.s. si e pruni shemlin edhe të regojnë. Xhibrili a.s. tha, është tha një mbret, ku këm mbret tha, e ka maru tha një kudh, një kështjel tha e ka maruë. Edhe asi kështjelë, thot, nuk ekziston në atë rëthin. Nuk ka mundësi që të mund të amarajnë dojkush të kësi kështjelë. Tha mërënda asë i kështjelë, tha, e ka vnu, tha, një tërmes ose një sofër, tha, ku, tha, e ka dërgu, su kërë adetet e tona e qenë që na kërë të bojmë dashma, ta dërgojmë që ti thresim njerëzit që të vinë atë muhabetet e tona. Su kërë sot, ishala Allah i shpërblen, që i nga kam të vlasmet e tonë, nga kam dhonë ftese që të vinë në sot, të njoftohemi në rëmet veti, edhe ishala bidin ilaj të alate, të shkojmë të vazhdojmë kështu kësi loj, se vetëm kështu i loj Allah i qënë rahmet. Andaj, edhe u këthy, tash pe komenton ato që ka i tha Mikailit, Xhibrilit, edhe i tha, kur thash një mbret, mbreti dhe asoj kështjela tha është Allahi Azogjel. Kështjela tha që e ka maru tha është gjeneti Allahi Azogjel. Tha tërvese tha që e ka shtruhe tha është tha të mirat e gjeneti që i ka bo Allahi Azogjel për konë për besimtar. Shënë vazhë. Mirë po tha, ajë person tha që është aty thirë që i ka që me thirë tha është qaj tha që këtë fistikë tha që i ko ka të flejtë. Që po dhu ti është i flejtë. Tha që këtë dhe shë e përsën, tha që është i tirën, mu bashku vlazit nërme veti, që i kështë të zbashku të fitojmë gjenetin Allahit Azogjel. Një nga Selefu Salihin të regonë, thët arthët, sa ke që mbjenë, thët që ndrunë, thët arshika, thët ndrunë njëtë, vdicin. Selefu Salihin jënë të partë e tonë. Ishala Allah në bëna si të njëkum hapat e të një vlazit e ndrunë. Edhe të regon, thët, më vjen kështët që ndrunë, thët, jetët, thët, ata pa ishe ju mërësi. Subhanallah. Po, që farë mërësi? Aj, që farë mërësi, vlasni, na sot presëm që një njeri ndronë jetë, edhe na jem tyftu,
tyftun rrugë të Allahit edhe ai nuk vjen me ndëgju fjalën e Allahit azza wa jall. Çfarë mirësi ai pret? A pret ai mirësi i thonë na mirësi ai ty po zina? Ai thonë na mirësi asana që ai gjitet në këtë moment, gjitet në për kafe? Ai thonë na mirësi që ai shtrihet para televizionit edhe shef televizionin nuk vjen me ndëgju fjalën e Allahit azza wa jall? Kjo në realitet, ky e pat fjalën, nuk e pat fjalën për këtë person. Pa e pat fjalën tha arshikat Allahit tërë tha ata persona tha që të bohen, tha mi njoftu, tha emrat e Allahit të bukur azza wa jall. Këta tha jenë arshikat Allahit azza wa jall, tha që tha të bohen në vende, tha ku bohet thirja, tha edhe në atë vend, tha të bohen këta vlasnit e tonë, tha edhe ata jenë, tha të arshikat, se mundon, tha të njoti njoftojnë, tha emrat e Allahit të bukur azza wa jall. Andaj vlasnit të ndërru, na detyra jonë, inshallah bidhnillahi ta'ala, edhe tjera herë, që na sa herët bëhet ftesa, që na me mundësit tona sa kim na mundësi, ndoshta nuk kem ndonjë shkollë, ndoshta nuk jemi ndonjë fari imame që na dim diçka, apo sa qërish ndaj tjera imamave. Mirë po detyra jonë, se këtë dim nuk ka asen asen trej, këtë dim është vetëm përsëritje vllazërit të nderuar. Përsëritje, Kurani që 14 çeki që ka arritur vllazërit të nderuar, asgjë nuk ka ndryshuar, përveç se përsëritje duke përsërit. Edhe na vrim sa herët him në namaz, suret, edhe që nuk e din dikush më çaj sure është përdorur para 14 çekujve, edhe na e përdorim tani. Kur gjë tjetër nuk ndron vllaznit e nderuar. Andaj vllazni, dikush e ke shkupton thotë çysh do të mundet me kontra të vllazni, thotë çysh çku është qëllimi i këtij momenti vllazni. Vllazni nuk do të thonë vllazni vetëm që ta ka bëu baba as edhe nona. Vllazni në kohën e pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Bilalli kush ka qenë? Njeriu parë që ka thirrë ezanin. Bilalli ka ardhë nga Etiopia, vllazni të nderuar. Mos ke vllai pejgamberit sallallahu alajhi wasallam? Jo valla. Jo valla, s'ka qenë vllai pejgamberit. Selman el-Farisi. Kush ka qenë? Nga ardhë kjo? Kjo ardhë nga Persia, vllazni të nderuar. Ky nuk ke vllai i pejgamberit sallallahu alajhi wasallam. Po vlla ke në fjalën e Allahit la ilaha illallah. Kjo është fjala që neve na bashkon. Zbashku t'i thëjmë çdo njerit që e shqipton këtë fjallë t'i thëjmë vla. Mirë po kur të themi që ka pëtë lehebin, për nga mirë a.s. e patë miqë, në kënga gjoki tina. Mirë po që ka tha Allah i jazëm gjenë në surët lehebë, të bethjede a ebu lehebi i në vëtëtëbë. Allah i e malkoj lehebin. Që e patë ebu gjehelin. Kush ke Ebu Gjehli? Ebu Gjehli ke migjaj për nga mirit a.s. Që ka tha për nga mirit a.s. për to? Edhe që ke migjaj tina. Tha ky, tha është Firauni, tha i këty i metit, vlasgji. Firauni i këty i metit është. Andej, vlasgji, nuk do me thonën të kem vlasën, të kem vetëm që na kamaru nona, ose të kem për gjokët. Po na jem vlasën gjithë bashku, ai që shqiptan fjallin La ilaha illallah Muhammed Rasulullah, ai është vla jon. Edhe për atë arsye na jemi këto anën barë vendeve që imi të vue. Inshallah unë e lusë Allah në azërgjen që sahapa keni ndru, që Allah ja Rabbil Alamin të ja kompensoj me gjenet firdas ja Rabbil Alamin. Andaj vazhdi të ndëru në një hadith për nga mirë alai salatu e selam, ku thotë se ba'atun yudhilu muhullahu fi jaumen alla dhulu le alla illa dhulu, thotë 7 grupe thot do të jenë thot në hijen e arshit të Allahit azza wa jall. Thot e njëna thot në piktin e grupeve do të jenë ku thot ku dy persona thot jenë dashtë për kanë për hijen të Allahit azza wa jall. Edhe në tjetërin hadith, hadithu kutsi, ku Allah azza wa jall thot haqqata ma hubbati illa muttahabina fiha. Thët, mu është bo obligative, thët, dashuria i me ndaj, atyre që duhen, namin, e kujna namin Allahit asë gjerë. Kishin qenë vlasnit, dhe pak për i temi, kishin qenë dy vetë, dy persona, ku ata vetëm një gjumë që i ndaj ke këta persona. Edhe ata i kishin po dy shitore, qa që të na, në ditën e sotit, një gjë e tilë, ju që është e pamushme, mirë po na nuk e kemi arritën atë iman të kemi që na të luftojnë së këta vlasnit e tonë. Andaj, këta dy vetë vlasnit të ndrume i kishin pa qitore të një me tjetëri edhe njënë shqitë këtë tekstil, tjetëri shqitë këtë gjanë ushimore. Edhe, erdi koha, së këtani që e shome vlasnit të ndrume,
që na ka plej kriza, edhe në atë ku i ka plej kriza, ku këti vllaut ton që ishit këtë gjëna ushqimore, filloj që ushqimi t'i prishet, mirë po këtë që ishit këtë tekstil, këtë vloj këti në shki këtë puna mirë. Këta me namaz bashk, me haqë bashk, me gjitha zbashk i pëshim, vazhni të ndërru. Mirë po, kur edhe momenti që i ka plej kriza, këta dy vazhni, këtë tjetëri që ishit këtë sende ushqimore, tha, vallaj, tha, më kështu të nuk më mujtët. Nuk më mujtët. Andaj, do të vendosët dhe të marë rrugën edhe dalëtët, do t'i, do t'i, deve, thot, do t'i ngarkoj të deve, thot, edhe do të dalë, thot, në përkatune, thot, shes, thot, malin, inshallah, thot, Allah në dimanë. Këshë i këtë shoku tjetër, që i shitke gjana tekstile, ja po, thot, pa kështë e mujtët edhe në tjepi, thot, dy deve, thot, ti ngarkoj thot ato deve thot me sendet e mia thot edhe gjatë rrugës që se shet njune në shet tjetër bile sa do pak thot kije po mërë thot si jo vla edhe qote me rrugën edhe shkon mirë po vetëm sa u largun aton në deshti Allah Hazel Gjesh që situata undryshue tani ma këti vla që imbet aty në atë vend ma tani mali ti në tekstilit nuk pishitet pishitet mali që alak ky vla i tjetër në dyqanin e vetë, pishitet ma shumë se i veti. Qa që erdhë vetëm se koha të mbinë dyqanin edhe këtë. Ky që u tëj, deshte Allah Hazërgjer vlasni të ndërum, që ky vlo të shetë ma shumë mollin e atina që ja ka dhonë që në tekstile, se mollin e vetë. Mirë po, dy qysh erdhë për fundim, disa sene ju prishin edhe këtina, edhe i shipin mollin e këti vlo tjetër, edhe mu vendimi që të këthejt më rapa. Kur u këthyje, u hungjen di vlasnijat parashitore edhe po bisedojnë. U gëzuk i vlak për peshe vlakën tjetër. Ashtu du t'jem në mërë vlasni, pas qyrim njëri për tjetër. Edhe, mazi që e po u ullen, u përqafen edhe u hungjen, ty bisedu këtë ashtë përmer që e pi utimit edhe përmer qesën edhe pja qetë qesën për para. Pja mërë ja vlaj i dashëtët, që thët kjo këtë është e jotja. La ilaha illallah la haula wala quwwata illa billah. Thot subhanallah. Thot krejt ko ka me dëshirin Allahit azza wa jalla. Krejt ko ka me dëshirin Allahit azza wa jalla. Edhe thot kjo do të është malli thot që mallave mu thot me urtue, thot më shumë ushit mallin, thot se malli jam thot unë që e mora me vete me shi. Allah ja ashtu deshti. Mirë po kë nuk pe din. Edhe tash pe vete si ki hallet. Thot edhe unë kom thot diçka thot për ty tjetër. Edhe nxerta shtyt qesën e vete me lek ose me pare ose me florin të një qysh dush pja qëtë për kora edhe këtë vla u hapit veshë e thëtë subhanallah dhe që është kjo pun dhe ti vetëm sa e largue nuk ka shku shumë kohë Allah ja së gjelë deshte të ndryshoj thëtë situatën thëtë bëne me menë që i mali jam ma unë deshte të mbyllit dyqanin thëtë mali jëtë të shitke thëtë edhe u duke halame porosi edhe ande thëtë këta jenë thët lekët tua, thët që une i konfituar deri sa ke qenë ti në tim. Gjeri vlazrit e ndërum, që ka do me thonë, vlazërimi që na sot, me bu mjallon jaman e dikuna, na juve që harrujnë, po ato edhe këndërshtojmë, se na vjen nërmen shejtanin, na vjen aletullah, alek, na jep një fari dhejë, na mat djetarë se që ka duhet një islam, që për nga mirë a.s. skallon sen, që nuk ka të reguhe, qa që ka hadithë që thujnë, Për nga mire a.s. ka qenë Kurani që ka hezën e për tukë, edhe na, para ta e thujmë, është mosbe për neve, është tyrnek, edhe na du t'i marëm ato. Ju na t'na vinë ideat e shqytanit në litu alej. Mandej në hadithu këtësi, Allah ha zëgjër tëtë, wa hapkata me hapitin illa mutasavilline, fiha. Thëtë, Allah ha zëgjër tëtë, më shbo obligative, tëtë dashuria, tëtë në, jeme, ndaj aty në thot që e vizitojnë njonin edhe tjetërin vlasnit e ndërun. Thot mu është bërë thot obligative, thot dashuria janë, ndaj aty në që shkojnë me vizitojnë njonin tjetërin, su për që ka shumë për neve, sot që ka nërë për vendeve të ndryshme të vizitojnë këtu, Allah ishë për bjetë tjara bjallimin, edhe Allah i po prentën, thot është bërë obligative, thot dashuria janë, ndaj aty në thot që shkojnë me vizitu vlasrit dhe dhe me veti, që shkojnë mu vizitue. Në një hadis ku transmeton muslimi, nga Ebu Hurejra radiallahu anhuma ku të regon se pengamir ahlis salatu e selam e të regon një hadis sahih ku në kone pengamirit kishte qenë një person ku aj
person një ditë tha pejgamberi sallallahu alaihi wasallam tha u qur tha pesë herë fali namazin tha edhe vendosi tha që ai ta merr rrugën tha çkon ta viziton tha një vllah edhe tha në gjysë rrugës tha që do del një njeri ku ky njeri ishte qenë me laqa ku Allah ja zërgjel e kishtë dërguhe të provon këtë njeri se ashtë e vërtit. Edhe i dul në forët njeriut, të bukur, edhe pja banë, o filon tha, ka jetë atë shkuhe? Ka ta jetë të shkuhe? Tha, vallaj, vallaj, tha, e ku marë rrugën, tha, shkoj dhe të vizitoj, tha, një vla temi. Vla, ju nga gjaki, lazni, vla, në në fjallën la ilaha illallah, Muhammed Rasul. Edhe thët, pa a mos jetë ju tu, thë përndoj interes, mos jetë ju shkutaj, vëllohen dhe jo, përveç të thë që nga bashkon të dashnija, thë Allah e thë, ku farë interesin nuk kom? Thë, o vëllohen, Allah e thë të bënë selam, thë që thë, qështi e të dësht, thë atë vëllohen tërë, thë edhe Allah e thë, është i dosh të je. Gjënë më rëvazni, të ndërru për një person që e do vlohën e vetë që shkon të viziton, fisë e bilila, pa ku far fjole, pa ku far interesi, vlazni të ndërru. Nësët për me urtu, me shku, me marë një utim, me vizetu vlazni të tonë, në duhet ndoshta, në duhet edhe i rigje, edhe në duhet edhe ftesa, e bile, duhet me shku me konë vërtetun edhe në komunë për mi thirë, ose na sa kemi thirë të të bomi, këton këtë me zhlis, të bomi për shka, të ndërmorën dhe i sen, shkojnë për para, se vetëm kështu shkojnë për para. Inshallah bin Allah taala, Allah azza wa jalla mundson edhe tjerë vllaznive që s'kan shumë të marrën të vinë tjera herë e të dëgjojnë fjalën e Allahut edhe të lartësojnë fjalën e Allahut azza wa jalla. Edhe Allah azza wa jalla vazhdon në hadithun kutsi për të njëjtën hadith, u thotë wa haqqata ma habit illa mutanasiba fiha. Thotë mos të bëu obligative, thotë dashnia jeme ndaj atyre thotë që këshillojnë vllaznit e nderuar. Mos të bëu thotë obligative, dashnia jem, dhe ja të në thot që i këshilojnë. Lazit të ndërru, kishte qenë një gjallosh, kishte qenë një gjallosh i ri, edhe nuk luke namaz pashkue të falë në gjami. Mirë po juve të namazët që shke kemi falë, mirë po natë gjami, natë për natë unë bëjshin ligjerata, ku imam i gjamis, imajke ligjerata, edhe këshur këtë javit gjematin e vetë aty. Edhe këtë gjallosh, këtë djallësh, aty natë për natë ishte, e ngojke imami në gjamisë e qka tëtë. E tema që asë nëte, kur që dhe këj vla joni, kjo kjo ka ndohë sahi në shtetet e bashkurat Amerikës në zlitë ndërrum, edhe këj vla shkone dhe gjënë ligjeratën e imamit, ku imami për manë, hyjbe ku Allah e azëvgjën përgjigjet lutjeve, edhe Allah i përgjigjet momentet kur të thrasëm Allah e azëvgjën. Mirë po, masim bërë një gjerata, vazhdi të ndërum, u qunë këj me shok të vetë, edhe u nalë një vend, të pim kaj kafe, edhe po bojnë debat tash rrëth fjalve, rrëth ligjeratës që imami kishtë mbajtë në aty, brëbote, brëzbote, brek okon kështu, brek okon ashtu, edhe këj pjallë i hirë bezves në mendje, edhe masim që këj makinë e tina, edhe dhe i tanë, durët nga Allah i jara, fëtë. Ja Allah, thëtë sa që jetët ajtë që i folë, thëtë ti, sa që jetët ajtë që i përgjigjës, thëtë, ja Rabilalimin, thëtë përgjigjës, thëtë qëpar do në njërë, thëtë, onë do të mundohme, thëtë të ndëgjaj. Gjënë e vazhme. Edhe qohet, këj masi hypë makinë, edhe fillën makina e tina, që për ndëgjën në trunin e tina, që i përgjën, thëtë, ndalë, thëtë, tablishtët, një galon me qumsht. Ose thoni mene qysh dush mene. Edhe këtë thëtë subhanallah, ndalët në atë moment, e ndalë makinë, thëtë subhanallah, thëtë, a mu dhëtë me konë, thëtë kjo, që i thëtë, unë jëmë ty me ndu, thëtë, a është të atë duat që të që i bona, Allah i të asë dhe. Edhe ndaj, këtë filloj, prapë se prapë, filloj makinën e tina, qëkon, pas një momenti, po e njëjta, i vjen në mendje, të thëtë, ndalë makinë, thëtë, edhe subhanallah, e ndojnë makinën edhe dhe nga makina edhe drejton dur nda Allah azërgjel të jara të Allah, pasha ty që i një dhe të që është të kjo duaja jam që une këmbo Allah, dhe të në do të përgjigje
والله ذاتون ان تتبرجيجا هذا شكون كي الله نات مومن أبيان تتشوشتن هذا مرة تشد ماكين هذا تاش بشكون رسبيس هذا تيرت كي روغة 7 ستريت vendi ku, ku ka qenë këtë vlo, i vjen një zotë të mundoj në atë vend. Këtë vlo, këtë djeloshët, mundoj në atë vend. Edhe, këtë djeloshët në të moment hutohet, kur të një të të mësosh të thirë, dikush mësosh të të mëtonë në dalë. Edhe, hutohet, e ndonë makine, po shef së shkërkush. Mas një kohë, prapë se prapë, edhe së makine, edhe shkonë ma e manët ma tutje, mirë po prapë se prapë i vjen ajzo, që këtë vlo tonë, i thot, ndale makinën, zbrit nga kjo makinë. Edhe e ndale makinën, zbrit edhe po sheh. I vjen në atë moment që i thot, shkotët trokit, kjo ndohë ka orat 12 e natës. Që i vlasti të ndërru, në asët në buhë me i trokit në derë dojkojnë në 12 e natës, në atë dojnë me revolet alë për para, se tutën. Po me ndonë edhe kjo filoni ashtu. Thot, mu do të marë, thot që jem doj hajdut, ose thot, do të më thoi që jem, thot, i thot, kush e di shka, thot, jem doj budov. Ha? Ta shky po me ndërë, thot po presa dhe pak që a do të përseritet a i zua ju. Edhe i vjen prap se prap mendjen e tina, thot shko thot trokit, thot nderin e parë që i ki para veti. Ky për shef në dë vend, ku a i vend kishte qenë, aq ju i pasër, edhe ju aq i varë. Edhe mas i shkon, ky vlohë me sa tut shkon, edhe trokit të dira ty, mas i trokit që po delë, një person dull, pak i përgjohë shumë, e pja bo, thët, qëka dush? Gjuhën e tëne, thët, qëka dhe, qëka të mirë pruni? Nuk e preta shkuj me revolje, po qëka të mirë pruni? Allah e thët, pashë Allah e thët, unë e thët e kumbje, thët, ki galon me qëmsht, thët edhe, apo së fatë thët për ju, thët me lonë, thët, te ju. Edhe ky, filori që dull nga shpia, lasdi të ndërum, ky shkon e merë, pa kur farvetje edhe kthehet mrapa ty thirr shoqen e vet. Kur ky djalësh peshe shoqen e vet që ky e kish patën një fëmijë, shoqja vet kulot e sajna i rrjedhshin vllaznit të nderuar. Kojke edhe u bashkun burr edhe grua për mi fëmijë edhe filluan çaj. Filluan çaj vllaznit të nderuar. Edhe kjo gruaja gjohet, jep thmin burrit vet, edhe të bën dy reqate namaz, Allah i nazërgjeli, edhe po kanë, edhe këtë gjallë është të një hutue, thë që ka ndodhe, valë, thë që ka ndodhe, thët me këta, valë, thë që ka ndodhe, thët me këta, që ka jenë të njërë që jenë të qaj kështu, që ka jenë mundon këta vlasmi, edhe gjohet, këtë filoni po vjen me thmin, sho që është të i falë namaz aty, edhe këtë, është duke qajton vetë ti në spinalen edhe nuk po mundet një përgjesh. Mas pak kohë, këtë gjallosh u hutue. Pe vetë, thë që ka u bëthë? Që është të puna ju që jeshme të qaj? Vallajnë të, përshallajnë të. Ishë të kemi bëthë atë namaz, të namazën e jacis, e kemi falë. I kemi drejtu Allahet a zëvgjën, thë që Allahet na mundësën, thë se që një vjetë, une thët, në kanar faturat të ndryshme të i paguithët, nuk kam mundësi që në këtë vjetë të bëne me men, jo vetëm për hashtimin, shtëpi time, për nevojat e time, po bëne me men, thët, edhe për qunsht e thmisët nuk kom patër, thët, lek që shkoj të t'i blejë të misë. Thët, edhe Allah jasë zëvgjerë, thët, është ajë që në dhe gjënë, thët, lutjet e se cilit, thët, po bë vla, thët, a mësje dhe ti engjë, dhe nasi kemi kërku, Allah e ta zëvgjel, që Allah e zëvgjel, të dërgon mëshirën e tina, që të na mundësën na, thët, që qëkojmë, thët, matutje, me ushimin e këti thmis, që të ushim këti thmin. Edhe delë shoqë e tina, në njëjtë të tërpi përserit, për vetë këtë gjaloshin, për thët, o djallë, thët, a vatë, thët, mësje dhe ti, ndoj me laqë, thët, që të ka dërgu Allah, vallaj, thët, pasha Allah, thët, që është një. Jo, thët, unë, nuk jam asni me laqë, filloj gjaloshit qaj. Filloj djaloshit qaj, vlazit e ndërum. Edhe qka pat lek në gjep, a djalosh i nëzirë edhe javlen aty. Thët, inshallah bidh një lajt e Allah. Thët, une thët, do të mundomi në gjithë shishna, nësi cilën njërë të të organizoj që une të të ndihmoj juve. Vlazit e ndërum, kjo jënë, se edhe koha nuk në premton inshallah, ma shumë në që të fjasëm. Këtu kemë vish pak qaste, vetëm pak
Qina ta din që çka do të thon vllazërim në Islam. Nuk do me thonë që ta ofendojmë njënin tjetrin. Islam do me thonë kur një person të fletë që ta ndigjën. Besimtari vërtet do me thonë që ai person kur të fletë të besimtari thët, ndare thët, edhe ndegjën thët, vlon thët se qka po fletë. Thët, ai me ndonë thët edhe logikon. Thët, nuk fletë, nuk ja prim për para, nuk ja ndërprim vlon. Ai është muslimoni vërtet vlasmi. Inshallah, Allah i bidhni lajt, ala vlasmi të ndërun. Në bën edhe neve pjesëmarrës të këtyne rasteve që Allah është i kënaqur me tyne, me këta vllazërit e tonë. Inshallah Allah ja rabbul alamin na pranon duat e tona, ja rabbul alamin vllazërit e nderuar. Inshallah Allah i azza wa jall na mundson neve të punojmë punë të mira për Allah na azza wa jall që e kënaqim Allah na azza wa jall. Inshallah Allah azza wa jall vllazërit e nderuar të rritë tonë i udhëzon ja rabbul alamin. Inshallah na pasi kemi lindur si musliman të jetojmë si musliman. Të adhurojmë Allahit azza wa jall shpirtin me iman, me imanin tonë na ndriçojë natën e vorit dhe rrugën e siratit. Të na bëjë nasib të kemi shefatin e pejgamberit. Të na bëjë nasib me pri ujë prej kronit të kafterit. Të na zbor fytyrat e tona ku na dit shumë fytyra do të nxjerrë. Ku e vetëm një fytyrë ku do të ndriçojmë, do të jetë punëve të mira edhe zemrave të pastërta. Andaj me na pastru zemrat e tona për çdo i keqe, lutim Allahin azza wa jall. Allah i nasip të ne bën jara për alimin. Me punu të mira, Allah i të ne mundëson. Nga mendime të këqia, Allah i të ne largon. Të vdekurit e ton, Allah i të më shiren. Të smutit e ton, Allah i të shiren. Edhe neve si gjyna qarë, për azapit të gjenemit, lusim Allah i në gjithë emrat e tina të shejtë, që ai më më shiren e vetë, ku më shira e tina të i kalon ku finin e gjitha krijesave, neve si gjyna qarë. Për azabit e gjenemi të nashkëtëm dhe gjenet të lëfir dërës Allahi nasib të nabon. Akullin kalin hada, estakfirullah e liu lëkum, estakfirhu innehu hu e lëgafur rahim. Falem dherit Allah i shkullim. Falendrojmë imamin e gjamis dhe është një tem tjetër për të diskutuar inshallah pasi tribunës që të mbajmë zarën dy qeshorë dhe të shërët e gjithëve përgjesëve të gjamiëve të meshën e një shpallin dhe kemi një vla atonin Azengin të cilin do të sëtojmë do temë masit, falin namaz në shamit dhe si damis kam përgjit dhe ndarë për të dhe është një temë që në interesën gjithëve pikërisë me që kemi pak minuta me usërru të këtema është që vla i ka dëshirë që ne si gjëmat i kësaj krajine të firmën e Veneca Gjullë me kryurin një kas gjenazës të themi që me kuptu që normal që vdekja është qëtimi për Allahut normalisht që qdo njëjë për nesh mundet me dëshirën për dëshirën të tjerë me qëtimi Allahut të do shpukën e kjo bëhet në moment dhe kjo kasi të kryohet i shala me shpesë Zotit është që mos me rëndu përshënë një familje kjo fëse ndodhë kjo vdekja kjo fëse në të dhvenë përshënë të gjithve një farë shume në muaj gujtot e vlajnë në mëshëllin nga Hejami në bilis nuk arësot thaj që ka pagujta 50 euro thë vitha është janë shumë si persona dhe kjo shumë ka rritë shumë madhe ka këllu shumë vite dhe asë ka kërpu me lejë ma, se ndohë dhe diska dhe është nuk gati që që masa kësham dhe shalma do të cëktojmë vlajnë karë dhe vetë ka stile sot faktikisht e dishtë në Gjermani ke ishin bledhi po mishësia Allah përhamdullaj do të diskutojmë të temë masit falim namazin e akshamit ose mas darës në një tani kam betur vetëm 5 minuta me thira zanë shalë se kushka në vlesme në druga tesi me bërgatë shalë dhe mas namaz dhe akshamit gjithin prapsibër me anë darën dhe përse diskutojmë normalisht në temë Allah i shumë lefë